Çohu Rexho, çohu djalo. Kjo këngë nuk është thjesht një vajtim, është një histori reale e errët që vjen nga juglindja e Kosovës, diku në një fshat afër Gjilanit. Sipas rrëfimeve të vjetra, kënga flet për një djalë të quajtur Rexho. Ai ishte djalë i vetëm i familjes. Babai kishte ndërruar jetë herët dhe në atë kohë pasuria i takonte vetëm mashkullit të shtëpisë. Nëna nuk kishte të drejtë trashëgimie. Dita e martesës së Rexhës duhej me qenë dita ma e lumtur e jetës së tij. Nusja po vinte në shtëpi, dasma po ndodhte jashtë, por brenda oborrit po ndodhte një krim. Axha i Rexhës, vëllai i babait të tij, i shtyrë nga lakmia për pasurinë, e mbyt Rexhën në ahër. Për me e fshef krimin, u përhap fjala se Rexhën e ka myt kali. Kur nëna e gjeti djalin të shtrirë pa jetë në ahër, ajo besoi se vërtet kali ia kishte marrë jetën. Dhe aty fillon kënga. Çohu Rexho, çohu djalo. Nuk është thirrje për me u zgju. Por klithmë e një nëne që vajton djalin e vetëm. Ndërkohë që jashtë vazhdon dasma dhe nusja po hyn në shtëpi. Pa e ditë se burri i vet është vrarë. Kjo këngë flet për tradhti familjare, padrejtësi dhe një shoqëri patriarkale ku pasuria vlente më shumë se jeta e një djali. Kjo është një histori që nuk u shkrua në libra, por u la në këngë, që të mos harrohet kurrë. E unë tani e kam një pyetje, a vritet njeri për pasuri e për toka? Ço Rexho ço djalo ço.